Bashkia e Lushnjes është duke kryer një krim mjedisor pasi mbetjet urbane, që pretendon se I dërgoni inceneratorin e fjerit, I djeg në fshatin krutje të Lushnjes. Denoncimi u bën nga kandidati Partisë Demokratike për Bashkinë Lushnjë, Eduard Sharka, I cili tregon se si një mjet I pastrimit, shkarkon mbetjet në një zonë të fshatit krutje, të cilave më pas u vihet flaka dhe digjen aty pa shkuar në inceneratorin e fjerit, me të cilin bashkia ka kontratë. Këtë të njëjtë, Syri Televizion shkoi në vendin ku bashkia e Lushnjës e bashkë me to qindra mijëra euro të taksa paguesve, të cilat supozohet se do të përdoren për të dërguar mbetjet në incinerator, si që shihet në këtë zonë prej ditësh dërgohen mbetje urbane nga kjo bashki, të cilat digjen duke shkaktuar një masakër mjedisore në një nga zonat më buqësore të vendit. Ndërkohë që çdo vit, inceneratori I fjerit glabëron rreth 60 milion lekë të reja për menaxhimin e mbetjeve të bashkisë Lushnjë. Të paktën, ky është parashikimi I bërë në buxhetin e bashkisë për dërgimin e mbetjeve në incinerator.